Ramaz Bulon, ku shepaguan biletën, çunat nga Londra në aeroportin e Kuksit. Më 18 prill, qeveria ka vendosur se do të hapet aeroporti Kuksit që do të mbaj emrin Zayed Flatra Teveriut. Kryeministri Edi Rama ka premtuar se fluturimi i parë do të bëhet nga Londra. Do t'i marrë 120 demokratë që mëshojnë nga Londra dhe do t'i ulë në 25 prill të votojnë lulin Oska. Është prehur Rama. Por si do të realizohet kjo në kushtet kur fluturimet nga Londra janë të ndaluara për shkak të koronavirusit? Edi Rama tha se do të vi me politikë të personalizuar më 18 prill, mos kini me rak, nuk ka gjë që nuk bëhet po i hyra unë, do të vinë çunat nga Londra, do të vinë me politikë të personalizuar dhe do të zbresin u kukës, bileton do të apaguaj kompania, ka thënë Rama për mediat.